Rutina ditore e zëvendës presidente së shteteve të bashkuara, Kamala Harris. Zëvendës presidente e shteteve të bashkuara, Kamala Harris, i pëlqen të vrapoj në për aeroporte me atletet e saj Converse. Në një intervist të vitit 2018 me The Cut, Harris përshkëri koleksionin e saj të Chuck Taylors, ku me sa duket, kishte një pal për çdo rast. Unë kam një koleksion të tërë të Chuck Taylors, një pal lukur të zezë, një pal të bardha, dhoi i shëvesh me tantela, dhoi i shëvesh në motë të nxejt, dhoi i shëvesh në motë të ftohtë dhe dhoi me platform kur kam veshur një kostum pantallonesh. Me gjithë obligimet e punës, ajo përballet edhe me përgjegjësitë familjare. Ajo është e martuar me avokatin Douglas M. Hoff dhe është njerëka e dy fëmijëve të tij, Cole dhe Ella. Në një ditë të zakonshme, Harris zgjohet në orën 6 të mëngjesit dhe stërvitet çdo mëngjes. Zakonisht është gjysmë ore në eliptik ose Soul Cycle dhe në fundjavë Soul Survivor, tha ajo për The Cut, ndonjëherë notoj nëse nuk do të krijoj një problem me flokët e mi. Në një intervist, Harry foli më shumë rreth prioritetit të një stili jetese të shëndetshëm. Unë stërvitem çdo mëngjes, vetëm gjysmë ore. Unë marrë rutinën time, kjo është çdo mëngjes, nuk më intereson se në cilën orë, kjo bën që gjaku juaj të rjedhë, bën që adrenalina juaj të rjedhë. Pas stërvitjes, ajo do të hajë mëngjes dhe të pi çajin e saj me mjalt dhe limon, ndërsa rishikon orarin e saj për ditën. Rrugës për në zyrë, Harris do të takohet me stafin e saj të lartë dhe në telefon do të shqyrtojë çdo problem që ka ardhur brenda natës dhe do të planifikojë ditën përpara. Më pëlqen shumë të punoj me ekipin tim. Procesi im është të mbledh stafin tim të lartë, të cilët janë të gjithë shumë të zgjuar dhe të zhytur në mendime dhe të besuar, dhe unë shkoj në përdhomat e gjithë secilit prej tyre dhe shoh dhe perspektivën e tij, marr dhe mendimin e tij. Ti je lider, do të thotë që do të duhet të bësh thirrje edhe të vështira. Jeta e përditshme si zëvendës presidente e Shteteve të Bashkuara të Amerikës mund të jetë tërmuese nganjëherë, me udhëtimet pandales që i shtojnë dëmtimet mendore dhe fizike. Për Harris, leximi i librave të gatimit dhe përgatitja e ushqimeve për familjen e saj është mënyra se si ajo gjen ekuilibrin me jetën e saj. Gjithçka tjetër mund të jetë shmendur. Unë mendoj të jem në 6 aeroplan në një javë dhe ajo që më bën të ndihem normale është të bëj darkën familjare të së dielës në mbrëmje, tha ajo për The Cut. Nëse jam duke gatuar, ndihem sikur e kam nën kontroll jetën time. Në fund të një dite të gjatë të ngarkuar, Harris zakonisht do të bëjë një banjë të nxehtë dhe do të pi pak çaj kamomil për të shlodhur.